Përshëndetje, miqtë të nderuar të emisionit Provita. Sot në këtë emision do të keni rastin të dëgjoni dhe të ndiqni bisedën me shumë informacione e ulëtësi sa i përket problemeve më të shpeshta ortopedike, por duke theksuar këtu problemet me gjunjët e në këtë temë. Bashkë ne do të flasim me doktor Ilir Shabanin, kirurg, specialist i ortopedis, por për detajet dhe kësaj teme dhe në këtë fushë të kirurgjisë dhe duhet të qëndroni këto bashkë me ne dhe të ndjekim gjitha të qëpara doktor Ilir Shabani me tonë se duhet të ndajmë me shikuesit e Provitës. A i njeri është edhe co-autor i këtë i libri këtu, temën me cilën edhe ka doktoruar në fakt kohë më parë. Pra, për të gjitha këto e shumë qëka tjetër qëndroni me ekipin e Provitës. Vion, emisioni Provita, bashkë me doktor Ilir Shabani. Doktor, fillim me faleminderit, datë kohë di se jeni angazhuar, por ja që edhe ne kemi nevojë për informacione nga fusha e ortopedisë, sepse e dini edhe vetë, gjatë kohës së pandemisë, sikur i anashkaluam shumë këto probleme të rëndësishme, aktuale. Por gjithsesi, se do të flasim domethënë ne kryesisht për sëmundjet më të shpeshta të fushës ortopedisë dhe siç thash më herët, ne i anashkaluam mjaft shumë jo vetëm temat e ortopedisë, por edhe temat e tjera për shkak të pandemisë. Mirdita, dhe ju faleminderit po ashtu edhe juve që keni nda kohë. Faleminderit personalisht ti se vdije që gjatë kohë me vite tëra që jep kontributin në sferën e shëndetësisë. Dhe nga emisionet e juve arrin popullata, do thotë gjithë qytetarët, sa do pak tjetë njoftum për tjitha problemet që i tangojnë nga sfera e shëndetsis. Po, me një fjallë të themi lirisht që edhe të arritësh në vendisohen për disa qeshën e përmes emisioneve edukative shëndetsore me kontaktet e ndryshme, profileve ndryshme, mjekve, kolegve, tjerë. Kjo është një gjë për të lavdruar, emisionin e juaj dhe personalisht ti dhe gjithë stafin e juaj. Edhe njerit, faleminderit. Faleminderit, por me gjithatë është pjesë e punës dhe profesioni jenë, kështu që edhe pa juve edhe ne nuk mund të realizojmë as emisioni, as kur gjo, se pa, apo jo, pa bashkëpunim me mjekët ose me profesionit të ndryshme dhe emisionet nuk mund të realizojmë. Kështu që të kemi të këtë tema, doktor, cilat janë tashë më problemet më të shpeshta për cilat ju si kirurg ortoped do të kishit dashur të theksoni për shikuesit e Provitës e më pas do ndalemi kryesisht për temën kyçe, borshtet e emisionit, problemet me gjunjët. Po, në fillim pas një informacion për gjithshëm shumica do të thotë e qytetarëve, njerëzve që kanë qenë trajtuar apo kanë kërkuar ndihmë në klinikën universitare të Shkupit ku punoj unë 19 vite. Do të thotë me një përvojë 19 veçare, është e saktë se ortopedia është lëmi kirurgjikale që trajton këtë trupin e njerit, do të thotë nga shputa e deri te koka. Trajton do të thotë eshtrat, smunjët e eshtrave, të muskujve, njeve, tendinave, smunjët metabolike që i kapin eshtrat, qofshin ato smunje primare apo qofshin sekundare nga organet tjera, pra me një fjalë, gjithçka që ka sistemin lokomotor, skeletin edhe muskujt trajton në klinikën tonë. Është e vërtet se do të thotë shumica e popullatës, një numër i madh i popullatës ankojnë nga shumë dhimbje në përnije. Si që cekat edhe jo, që është mëse vërtet edhe sakt, numër i madh ankojnë pikrish nga nije e gjurit, që e kine zgjellë si temë që të diskutojmë. Pse, për arsye se gjuri është nija më e madhe në organizmin e njeriut, që i ka gjitha lëvizjet, kur thop gjitha lëvizjet, biomekanikisht gjatë lëvizjes, gjithë pesha, prej nalt, dhe të thotë, sa ka peshën trupore një person, shtijet në përmes gjunit kalon, shkon deri te nija e poshme. Dhe
do të thot aty llogaritet se majë veç në aspektin e biomekanikës do të thot se sa e sa faktor edhe sa smunje mund të vinë do të thot deri te dhëmbja e gjunit që dhëmbja si dhëmbja mund me qenë në natyrës do të thot e faktorve ndryshëm mirë po si simptom dhëmbja do të thot mund me qenë muskulore mund me qenë nga deformitete ndryshme, mund me qenë nga aspekti biomekanik, aspekti statik, e shumë faktor tjerë. Shpesh herë ndëgjojmë se sidomos gjinia femërore dhe mosha pak mos themi e shtyrë, por prej moshës mesatare deri tek mosha dhe me thënë pak më e shtyrë, sidomos personat që janë me mbi peshë, lëngojnë nga gjunjët, por kjo nuk është problemi vetëm. Nga se nëse konsultohemi me, edhe me mjek tjerë, nuk dim se kemi të bëjmë thjesht me ndonjë lloj të reumës, base shpesher gjithashtu të shta janë për ju pyetje ose të në saktë qështje banale nëse i përmendi, por shpesher i dëgjojmë edhe gratë kur thonë se do bje shi nga se gjunjët po ma therin. Për ca këto dhimbje janë normale, për ca janë më serioze dhe kërkojnë ndihmë mjekësore, por shpesher kam përshtypjen se po janë ashkalojmë. Tani, doktor, nuk di, a kemi pak informacione për atë se sa serioze mund t'jen këto simptoma kur dhemë gjuni dhe mënyra se si dhemë, se ju thatë ka, tani unë nuk di t'i përshkruaj ato, apo jo, prandaj edhe dhe këto, ka shumë lloje të problemeve të gjurit, pastaj janë të lidhura, pastaj edhe me moshën, me njët tjera. Edhe me disi prej gjunjëve, mund kompromitohet njët tjetër, dhimbja, mund të migroje, nga nalt poshtë. Një farë ishiasi që atë shumë përmendët, dhe gjitha këto e bëjnë do shta edhe më të vështirë për të diagnostikuar. Për të kuptu, dëgjuesit ma letë edhe për të qartësu, si që cika ma herët, problemet e tek gjuri, do të thot i kapin gjithë moshat, në qovë se mund edhe një fmi, gjatë rritjes, qoftë se ka deformitet, që mund me qenë ai deformitet i përfitu gjatë zhvillimit, apo mund me qenë që lindin me deformitete, me sindrome ndryshme që i kapin edhe gjojt, apo ndër gjunin, ative i thëjmë sindrome apo deformitete të lindme, gjithë to pra trajton klinikën në ortopedisë. Edhe normal ai deformitet të mosha më e re, si që cekat, që mosha që është aktive, që mosha që mirët me sport, deformitetet ma tepër, apo ajo dhimbje, si simptom dhimbje që paracitet ma tepër, është e natyrës e indëve të buta. Kërë thëmë e natyrës e indëve të buta, akcentin e kam në te se njën si njën e formojnë të thotë shumë ligamente, shumë stabilizator gjuni, si që ka stabilizator në jashtëm, kolateral, ligamentin kolateral i jashtëm, lateral, apo ligamentin kolateral medial, ato janë distabilizator, që nuk e lojnë lëvizin e gjurit, të largohet, do më thonë, nga ishte tjetër, se gjuri si gjurë, do të thot, i bashkon di, ashtë një jetë, që i bashkon, do të thot, kockën në bi gjurë, që në termin latin quhet femurin, dhe di eshtrat, ndër gjurë, tibien dhe fibullën, dhe mbi gjunë e kje mbrojtësin e gjurit, apo kapakin, ndryshet që i thujnë më tirmin latin patella. E ta shlogaritet gjithë to që përmendi përbonin e njës gjurit, do të thotë, hi një eshtar, hi di 3-4. Plus, formimin e eshtës, në anatomi, përmban bështjelësi, përmban kapsula, përmban ligamentet e krizume që janë në brenda. I komplikum, pa. Edhe për sëtane është problematika shumë e mëdhe, edhe për atë njërës gjithkon në vendin tonë, po edhe gjithkon në vendet tjera, shumica e populatës ankoj nga dhimbjet e gjojve. Ku më vonë dhe t'i cekmi edhe faktort që shkaktojnë, akotan. E tash, Por një... Tash të mosha mere,
Se ceke. Po sa më erë është, ankor, dhe po. Nuk e dim kur me të vërtet i sjedhim tek mjeku ose ti i dërgojmë tek po. Ortopedi, sepse, si që thash, nëse lodhemi më te për disi, alëm fajn, shtë herë lodhjes, mungesës ndoshta do një minerali e kështu me radh, por e vërteta është krejt ndryshe, doktor. E vërteta... Kështë, ajo esenca e këti emisioni që të nga tregoni se qëfar, nëse mund të nga e shqaroni së paku me, pa? Se ju e di se nëse e hapni, do me thani, incizimin, fotot e vëreni, por ne nuk dim se deri kur mund të adurojmë atë dhimbje dhe kur duhet të drejtojmë tek mjeku. Para se që tash mjeku familjar, po, normal. Familjar, gone fundit po e logarisin si... Po mirë, për logarisin... Paris, po disi që prem, pa ofenduar, asë këndë, po disi, po na e... A në shkallojnë këtë është normal do njerë të dzemë në gjuri, shifa e lodhu, shtromë, mos u shtromë, bipesha e kështu me rafë. Mirë, ato janë djetë... Pas taj në ndërhyrje kirurgjike për duhet të zavendësohet gjuni. E atë normal, e jo, normal, po. Për ata me vonë, si që ceka, gjithë kjo është e vërtet, si që thoni, po për t'ja sqaru dëgjuesve, ose thjesht një moshë që është shumë aktive, një moshë që është e erët, themi, deri në moshën 30 vjeçare. Këtë literatura, për gjithë literaturën e hasme, dhe më dhe gjitha lëndimet që ndodhin, flasë duke anë shkaluar thirjat, frakturat në gjohë që ndodhin. Në qofë se paraqitet simptomi e dhembjes, a, nuk jetë diri faktor që e ka shkaktuar dhembje, kur them nuk je deni faktor, nuk je lëndim. Nuk je rrezuar. Nuk je rrezuar, nuk je pas deni fatkeqësi pavarësisht a ankon dhëmbje. Këtu është normal, po. Se më veç kur rrezohemi kemi ndonjë ndeshje ose thënë më sakt në një atë di faktorin, e di faktorin që e ka pru deri te po. Atë është ajo esenca se gjitha ato problemet që fillojnë në çdo nie, a konkretisht nien e njënit, varsisht prej individit apo prej pacientit me çka miret me profesion është bëhet fjalë për një pacient që miret me sport aktiv është esenca në atë mbrëmësinë e djurit të thonë siç nisam fillim e ceka për borjen anatomike të djurit aty ndodhin fillim ndryshimet në qovë se vjen po drejtuat mjekot pavarësisht mjekësinë primare apo sekundare dhe mbaron në fund mjekësinë këton, mjekësinë terciare. Ai duhet çdo pacient, po them, duhet të ketë ekzaminime ndryshme që të sa të vim deri te diagnoza e saktë. Mirpo, kryesisht shumicën e rasteve, domethënë te mosha e re, mosha aktive se teka, janë dhëmbja tjetë shumicën e rasteve është e faktorve ndryshëm që mund të shkaktojë si dhëmbje, simptomin, mirë po, këtë rast do të thotë, shumicën e rastëve lëndimet janë indeve të buta. Kur thom indeve të buta, fjallën e kam, të ligamentet për borjen e gjurit që janë, qofë zgjatja e ligamentet, qofë shkëputja, këputja e ligamentet, dhe më thonë qofë ligamentet jashtëm, kolateral, lateral, apo ligamentet mbrenshëm, medial apo ligamentet e kryzumi i përpara. Kur thot erdha, thot edhe në anamnezë bisedon me pacientin çka është problemi? Thot nuk kam stabilitet në gjumë. Duke lëvizur, duke ecur. Ajo po, thot shlon këmbë, po. Po thosh lëshon këmbë, thot nuk kam stabilitet. Nga tesët e ndryshme gjatë kontrollimit fizik të pacientit. Limit klinik, pikë sparin në i shumëmi dhe thot, a është gjuni stabil. Ka testa apo stafat, gjatë kontrolimit pacientit, edhe shumëmi normal me prekje, të në mjekësi një quhet si kontrol klinike, apo pamja klinike si po dukot pacienti, normal, fillon gjdo shikim të thotë fillim me anemnezën. Anemneza shka nga vjen, sa vjet i ka,
cëllës moshit të akon, a janë 7 emnesa, kuptuar. Faza e ditë do të thotë, datë diagnostifikimit, është pamja klinike, se si dukot, a është i hajtër, apo s'a është i hajtër. Ka hematom, apo ndryshe të thotë, fjallën popullore, për dorin, e i thotë, shka me bo se është ma vitu, sa i hematom. Pjesa e likurës do thotë, ndronë gjiren, faza e tretë do thotë gjatë kontrollimit normal se ti duesh gjatë ekzaminimit do thotë kontrollit klinik duesh ta ekzaminojsh vend palpacioni, ta prekësh. Ka dhimbje në prekje apo s'ka? Apo në shtipje, i ban shtipje, qoftë pa tjelës. Thamë që është i mbrojtës, ka paku gjunit. Ka lëvizje ka paku, që është normal, apo e ka ma tepër atë lëvizje. Edhe në fund vinë këto ekzaminimet radiologjike, do të thotë që të vishtit të diagnoza e saktë, a kur him të ekzaminimet radiologjike, do të thotë i duke filluar nga, do më thonë, një eho e rëndom, nga rengengrafia, që të shkëgon gjithë strukturën e eshtrave, kompjuteri tomografik, që të shkëgon gjitha ndryshimet, rrethe për qartë, do të thotë edhe të eshtrës, edhe të njës, edhe strukturove, të thotë muskujve, ligamenteve, gjithve, edhe në fund rezonanca magnetike, apo kur dishon ki edhe metoda tjera, do më thonë skeni i gjithë skeletit me teknicium 99, apo vazhdon do më thonë edhe me metoda shumë tjera, varsish me qfarë smunje, në qovë se ti dishon, do thotë, jo punkcion, jo në qovë se dishon në për smunje që po zhvillot një smunje maligne, apo smunje tjera që paracitën nije, do të thotë, fjallën e kam të tumorët e ndryshëm. Atërë shkon edhe biopsia, që mund tjetë biopsia hapur, do të thotë, qelë njen, merë një pjesë, dërgon një institut tjetër, një institutin e patologjisë, apo të onkologjisë, vjen, apo banë punkcion, që thotë një biopsia në bilur në përmes shiringut, Nëzjerë longon, edhe atë langë, ati do të klasifikohet shkojnë në për institutet e ndryshme, në për institutin e mikrobiologjisë, institutin e patologjisë, institutin e onkologjisë, ku do të vjenë ai langë, qëfar ngjire, bazë ngjires, do të thotë pamje klinike ti, bazë përvojës që ke bëhet fjalë për të një infekcion brenda, do të thotë që ka kaplunien, nuk bëhet fjalë për infekcion, mosh është longu, sinovial me ndezje, me qeliza ndezje apo dominojnë, apo s'po dominojnë, apo është qelizat maligne dominojnë, apo nuk dominojnë. Këtë është punë e mjekve, kolegve që diagnostifikojnë edhe najsjedhin e vëmbrapa që na me fillu me shërimin, pastaj si kirurg, ortoped, lëmis tonë që i takojmë, që t'i japë mindim pacientit që ka ardhë pikrisht, është drejtu të këne. Para si të nisi me ato ndërhyrjet kirurgjike që po i bëni ju dhe kolegët e juaj, normal se gjdo mjek specialist ka edhe ekipin, apo jo, se këtu nuk është vetëm kirurgu, po janë edhe anesteziologët, janë edhe instrumentaret, apo si vije atyne personelit tjetët, por më intereson dhe me thëmë, deri sa imi të kjo tema, kur duhet vinë sakt në mjek? Përveç kur shofim, më veç edhe ne se diçka është ndryshuar gjuni, është end, nga se ju e dini, ne mundohemi edhe me mjekësi alternative. Alternative populore, normal. Ndryshme me dëura që janë, mos i përmendmi, ma dje dhe me lakra. Normal. Shumë loje, shumë metoda i përdojnë, para se të vim të kirurgu, se disi nuk mund të afusim në kokë, se ndoshta duhet të intervenojmë në mënyrë kirurgikale, nga se, apo jo, zhdo kush të tënë që më zvije, po dhe është zoti zhde, më s'kemi nevoj për ju, po ja që... Kemi. Që ju kemi. është sakt, do të thotë une, këtë me di fjali, kështë ata përmbili, gjithë këtë që e thoni se është sakt, se njërës të kërkojnë shërim, apo përdorin metoda ndryshme. Ne jemi mjekë. Ne bazomu në mjekësin bazume në fakte. Ku, para 2000 vjetëve, të thot, na keme dhe betimin e Hipokratit. Ku, baba i mjekësis është Hipokrati. Edhe nga i e ka morë betimin. Nga atë ko, do të thot, bazomu në
mjekësinë bazuar në fakte. Mirë po shtrot një pyetje hipotetike, njerëzimi, a ka ekzistu para 2000 vjetëve? Po. Si janë shëru, derë se janë shëru këto fjalë, ku metodat alternative, po, ato janë do të thotë metoda alternative, ku ne si mjek na bazohme në ato faktat që shofmi në përmes radiografisë, në përmes pamjes klinike, në përmes simptomove që të regon pacienti, në basë asaj, ne intervenojmë dhe indimojmë. Ndërsa, ne nuk mund t'i mohojmë, absolutikisht do të thotë, ne nuk mund t'i mohojmë mjekësinë alternative. Pse, shumë thjesht, shumë e thjesht. Dime vjetë, po, atërë si kanë shëru njerëzit, ku thash, njerëzimi, në atë kohë. Janë shëru me mjekësi alternative, me metoda ndryshme, që shpesh në gjuhën tonë thojnë mjekësi popullore. Por, tani, e të shë, këthemu të punë, pa. Kirurgikal i gjunjeve, cilat janë ato pa, probleme të shpesh në diagnozë që duhet të intervenon një kirurg ortoped, si funksionon kjo, çfarë krej duhet të dim këtë kontekst, edhe janë të sukseshme zakonisht apo jo, se e keni parasysh si doktor, se shumë kush nga qytetarët, për shembull, ja ka ndrojen që po që se preket nga kirurgu ose ndonjë ndërhyrje kirurgjike, atër mund të humbë edhe këmbën ose të ketë komplikime më të mëdha. Gjitha këto janë dilema dhe pyetje të cilat i ndëgjoj nga vetë, apo jo, popullata, qoftë takimeve të rastishme apo thjesht të drejtë për drejtë, edhe pyetje në për rrjetet sociale, tani edhe emisioni Promitea ka rrjetin vetë social, social. Paqen e vetë në Facebook e kështu me radhë, kështu që keni shumë pyetje, shumë dilema. Trajtimi, si çdo trajtim, mund tjetë, jo vetëm të gjuri, por në pikrisht tash, po bisedojmë për gjurin, po edhe të nije tjera dhe të organet tjera, ku ta cek binat se edhe jeshtë nështë organ, si organet tjera, të më dhe në që se organet tjera trajtojnë në mënirë konservative, normal edhe të gjuri edhe jeshtë mund trajtojnë në mënirë konservative dhe në mënirë kirurgikale. Nuk është e domosdoshme se çdo lëndim mbarohet, përfundoj me kirurgji. Në më dhëtë me operacion, ma thjesht të kuptojnë, popullata. Sështë. Janë do të thotë, ato janë në... Se ne kemë shumë tema... Shumë ma letë duhet... Po, shumë ma letë... Do shta... Ndrim të vendave, do të thotë, shumë ma letë ishte pitja të themi cilët janë ato probleme që nuk trajtojnë, shembo, do t'i numrojmë, shembo, se sa trajtojnë. Po, unë e vetëm pyes. Problemet, do të thotë, që trajtojnë, mënirë kirurgjikale, janë gjitha problemet që të personi, qoftë nga lëndime, apo nga smundje tjera që janë paraqit, i pengojnë. Dhe nuk kanë rrugë tjetër, por më shëru, flasë, në përmes tabletëve, në përmes metodave tjera, pa përdorë, do të thotë, briskun apo skalperin, si të thojmë ne, në termin mjekësor, kirurgjikal, atëherë gjithë ato trajtojnë në mënyrë, kur ka mundësi, trajtojnë në mënyrë konservative. Po tash, në mënyrë kirurgjikale, kemi, do të thotë, varësi se çfarë lëndimi botë. Botë lëndim... Do të s'ka stabilitet, i pengon gjatë lëvizjes, lëvizjet i ka këtë kufizume, banë ekzaminime ndryshme, pamjen klinike, e shef pacientin, edhe vend përfundim do të thotë, po, ashtu do të thotë, kemi të këputjet ligamentit, s'ka stabilitet, a ligament brenda nuk shnoshtot me mënirë konservative, i duhet nëjsh ligament, do të thotë vendër të ndrimi ligamentit, do të thotë ligamenti mund me qenë nga autotransplanti, nga vetë personi që ju ka shti operacionit, miret ligamenti nga pjesë e sipërme, do të thotë kje ligamente që mormi më te për ne, për më dormi ligamenti nga muskuli semitendinozus, semiti, kje metoda ndryshme dhe BTB, do të thotë bon, tendov, bon, do të thotë tendin, eshtër tendin, nga anglishtja, ato e përdojmë e kurinojmë ligament, do më thonë ligamentin e kritëzum, edhe aftësojmë, do të thotë, pamërësisht mirët me sport, a
apo është një moshës, do thot, kjo metodë bën në moshën këtë varësisht për profesionin, do shta dhe e kalon atë moshë, po ma te e për literaturë shkune edhe në gjithë botë, por do të dërë moshën 45 veçore, se moshën 45 veçore është ma aktive, që më mbrin 20 dërë 45. Atërë ti merë ligament edhe i nënë, ku në i thëjmë ligamentoplastik, do thot, apo ndrimi ligamentit, merë edhe ati ku është këput ligamenti, në përmes metodeve ndryshme, në përmes, tash është një metode e mbilt, do më thonë është trend botëror, në përmes kamerës, ku më vonë mbrapa do t'i shofin edhe operacionet tjera në dëgjusit, që janë të gjoni, do thot, që normal kamera juet dhe t'i vizualizoj tash në sol, not ligamenti edhe kryon t'i stabilitet. I njëti ligament mire. Tash, me ligjen më tri, mund ligament të mirësh nga i njëti specijet, nga njeri o njeri, që ka donu, do të thot, nga ndeshët e ronda, tash me ligjen e ri, po bon, deri ka orë, deri të këto që funksionon, që në vendet e ndryshme botërore, do të thot, ma herët ka qenë, tek ne tash është, ka fillu donimi i organave. E tash, e eshtra i bugon, apo ka problem me ligamentin e gjurit, apo me kërcën, tash po mirët e donori, po ruët do të thotë në bankë speciale të eshtrëve që e kina, normal me ato reagensët gjithë, kemi bo transplante, metodë më tre, transplant, do të thotë nga një donor, normal që ka ndru jetë, po e ka nënshkujtë që organet e mija mund po me shpëtu jetë si për veshkën, që në për emision e ndryshme për shopin, në për mjetët informimit, si për zemrën transplant, edhe të eshtra. Eshtrën e mormi që mungon, edhe e vendosmi, dhe thot, të pacienti, që mund... E bëni këtë e kështë? E bëjmë, kina fillu, edhe a shkrit, dhe më dhe transplant, vejti eshtë, misja. E tash, të jakë gjithë, vend të moshat tjetër, dhe thot, që shumë me shmeranësi, dukon, me thëmë një përqindje, dukon 40% populatës mbi mosha 20 deri 40 vjeçare që vinë me dhimbje në gjuhë, vinë me problemet e meniskjeve, meniskusët. Kemi di meniskje, do të thotë që kanë formën e groshës, do të thotë, edhe ato meniskje do të thotë kanë funksione që janë vendosë në gjuhë, që mbojnë amortizimin e forcës, e shtinë forcën, do më thotë, mës të roke në një vend, në një pikë që të dëmtoje, po e distribuojnë njëtë, në mëllon ka shumë funksione, e tash në që se vend të lëndimi, edhe ajo mund krijet në përmes artroskopit, në përmes skopis, dhe të thot kamerës, mrena, pa u pre, që thot, me divrima. A ju bje si kur laparoskopia? Laparoskopia të në abdomen që e përdorin, na e përdorin me artroskopia. Artro, termin latin, dhe thot nije. Skopia, kamera, nije. Apo, shpesh thot, shkun edhe thot kamerën ma futë në gojë, aja është gastroskopi, gastro lukëthi, skopia kamera, na e kina artro, artro nije, dhe thot në termin latin grek, nije, edhe skopia nije. Dërsa, këto janë do thot që ndollin shtrëngimi muskëve. Edhe këto i logaritmi urgët si, më falni që ndëpriva, si ndërhyrje pak më të lejta. Këto i logaritmi pak ndërhyrje normal, gjdo ndërhyrje për pacientin është e randë. Ati s'ka diskutim. Por, po, më të leta. Normal. Normal. Qka me transplantimin e gjunjive? E, tash, po, ku jemi kimi. Po, mosha me vjetër, po. Po, moti, ko ju i këni këto transplantime të gjunjive? Po, artificiale. Po, artificiale. Njeve, po, implant. Se vëllë që jam laike, edhe nuk më ti ndështë të qëlloj gjdo fjallë. Të cilën është, dhe me thënë, në fushën e mjekësis e adekuate, po une do flasë me gjuhën e popullit, dhe me thënë, transplantimi gjunjeve, por që janë apo jo artificiali. Si po qëndronë këto puna, jeni në disponim gjatë dikur, u dili ndim gjitha tyre që ka nevoj se dikur ishte problem, pritështë shumë po. Pritët. Pasë e ra pandemija, e tash endë si kom vizitu, ja, pasë patit. Normal. Era e parë që po ju vizitaj. Nga viti 2004, fillim kërë në punësoha klinikën ortopedisë edhe si studenta të thot ishmi të njoftum se nga literaturët e ndryshme këtë ortopedia ka qenë
në shtetin tonë të Maqedonisë, domethënë shumë e zhvilluar nga ish Jugosllavia. Historikisht 1964 do thotë implanti i parë i kukut është në pikërisht klinikën e Shkupit të ortopedisë. Këto janë faktet pamohueshme. Dashtëm apo s'dashtëm? Këto janë fakte pamohueshme që shkruan pa. Ortopedi zhvilluar. Vitin 1980 disa profesorë djerë tash janë, do thotë që kanë gjenë profesorët e mi, që kam arrit një kohë gjatë me punu me ato, nga jashtë të sillin metodën implantin e gjunit. Do thotë gjuni artificial, nije artificiale. Do thotë nga i vit, çdo vit do thotë kemi përsosshmëri. Vitin 2004, kërë më pensua klinikën në ortopedisë, në bazë barimit të studimeve të mjekësisë, do të thotë, normal, gjatë specializimit, ti duesh të jesh i aftësuar, ta njifësh gjithë patologjinë. Në bazë e kriva specializimin, unë u drejtova, do të thotë, në njët më të moja, do të në të sferën e implantologjisë, do të thotë, ndërimin e njës. Mas të e përmit gjurit, edhe të kukut, ku edhe doktoratin që e kam kriju, dhjetor, e kam në këtë temë, implant. Implant të thotë, banë zavendësim. Zavendësim të njës. Në cilat rasti duhet të bëhen, kush krejt mund të bënë, se jështë kush ndoshta mund të bënë. Jo, ta shemi të damë segmente ndryshme, do të thotë, po. Diçka në t'i kanë në gjendje shëndetësore, po, mosha, shumica, pesha, po, si i bje, po, do të rilutëm në sharoni. Së qarojmë, do të thotë, faktorët. Cilat implantojnë gjunin, eventualisht gjithçka delë mirë pas operacionit, funksionon gjithçka mirë. Apo ndoshta mund ndodhë që edhe ndoshta 2-3 herë duhet të... Implantologia, si shpesh shifni edhe këtu nga kamerat e juve, sa keni mujtë të vredni këtu në salon operative, do të thotë, vjen të një mosh me vjetër, dhe një mosh ku thjesht harxhohet gjuni. Pos, duke është thotë pse harxhohet gjuni. Nga mosha, do të thotë, çdo, do të thotë, diagnozët më të shpeshta që sjellin ndër të implanti janë gonartroza apo thjesht thojnë harxhimi i gjunit. Harxhimi i gjunit vjen nga mosha, do thotë mbi moshën 50 vjeçare, mbi moshën. Faktor, do thotë vjen deri te, do thotë ato menisje si i përmena më herët, se ekzistojnë. Janë të harxhume. Vjen deri te prekja e eshtrës sipërme me eshtrën e poshtme. Vjen deri të paraqitja e krepitacioneve, zhurmove, në gjumë, gjatë thirjes. Kje munges thirje gjunit, apo hapje gjunit, ekstenzion, fleksion. Kje munges lëvizje, do thotë s'mun me lëviz, s'mun mi kri obligimet. Këto janë, do thotë, faktorët. Faktorët që të ranë shë bipesha, si që cekje. Bipesha do të thosh është trend botror obesitas e smunje, është bo do të thotë smunje obeziteti, është bo smunje moderne, që bota po shkakton problema gjithku në për organet tjera, edhe organin e gjurit, do të thotë organin e kockës. Do të thotë sështë njëjtë një person që e ka gjatësit për një pesht trupore, do më thonë 70 kg, normal, nga gjatësia 1.70, thjesht për sqaroj që ti e se si ta kuptojnë popullata, ato nje janë mësume, po, janë gjitha njet, janë të adaptume, do të thonë peshën, para peshën. Dhe ta është ti shkonë e randon. Ajo i vjenë sukur se një personit mund me mbajt peshë 30 kg. Edhe ti e të shonë me 60 kg. Shkandollë, do të thotë ti ki ngarku. Njët edhe në pesha i ngarku njetë. Nga ngarkimi njës vjen dhe të deri të prishja e bështjelsit edhe organe për edhe gjurit e kërcës. Që se të mungon kërca. Atër e kërca dhe të është element shumë e rëndësi mbrenda në formimin e çdo njës, a kitë rast njën e gjurit, që nuk regenerot. Nuk regenerot. Ku disa faza, shumica e popullatës vinë dhe thotë, po, na i thujmë duesh me mërë disa
injekcione, që bojnë, po që futen në për, në për nje, ajo është pak të jape lëmoshmëri njës, të këti lëmoshmëri një gjatë fërkimit e eshtër me eshtër, të këtë ushqim brenda. Pa, mës këtë, pa, edhe jame. E tash, kur vetë dërit e prishja totale, do të thotë, tash rengegrafia ta tregon, në gjitha metodët tjera, si që ceka dhe majera, ti ki portore, ki bo, edhe fundit tash, do të thotë, po, kirurgia. Atëra vjen implantimi, i non implant, si që po shifën edhe vetë, këto është implant i gjurit të kri, me gjitha metodat këtë, vjen, do më thonë, largon ato pjesët, mot-motja, largon ato pjesë, edhe ati do të thotë notë implanti i gjunit, që këto më bashkë, këto kamera ka arriti ti shofe, edhe këto me atë implant do të thotë a jep një siguri pacientit që jetën se e ka t'i krije gjitha obligimet si që ka krije me gjunin në të janë. Do të thotë ka fleksionin, eliminot dhimbja, korrigjohet do të thotë deformitetit, se në gjatë prishës gjunit mund të ketë devim, anash do të thotë valgus, apo te jashtë, apo te mbrina, valgus, varus, dua. E të tash me ta e korrigjon, korrigjon në përmes prerjeve me katet kockës, ato instrumentat që përvendosme këto, te e korrigjon gjunit. Edhe non një implant, do të thotë non një material, që për të mbaj implantin, su kurse të dhëmbit që është blomba, është një material në i thujmë metil metakrilat, apo thjesht cement që i thujmë kockor, cementi kockor. Ajo banë shtrëngimin dërmet kockës edhe implantit. Dhe më thonë e fikson. E fikson edhe në varsisht kjo që pëndo që për shqipin në për kamera, është edhe plastika mrena që notë, në varsisht se sa është tibia sa është shkurtu, sa është shpre, në basë milimetra, 10 milimetra, 12 milimetra, e non, po, matjan, të ekstremitetëve, deformitetëve, edhe ti me ata e fikson edhe non. Maset krije dhe tëtë operacioni, sa është sa suksesi, ta është në për qendra klinike botërore, dhe tëtë në për shtite ndryshme, kanë follow-up, kanë përcjellje, edhe të këne kemi përcjede, se anglet që thëjë follow-up, sa është përcjede e këti, apo sa është garanca, thjeshtë populatës e dhejtë. Garanca mund me tjerë do të thotë varsish prej organizmet, varsish prej faktorve tjerë, në qovë se në ndikojnë, se ti tash më stasmin komplikime, kje dinar mund mu paratit komplikime ku, do të thotë kje komplikime ku, vetë organizmi dhe të thotë kryot, jo nuk e pranon, ato janë bo studime ndryshme për me ardhër të implanti, ato i bojtë fillim, do më thonë, po, mirë po, të kush kemi problem, do më thonë, që thjesht me varën, me prerjen, do infekcioni paracitat, që është gjithkon botë, jo vetën më shkup klinikën tonë, do më thonë, mund 1%, shemo, dhe disa raste, disa raste mund më paracit kontrakturët, do të thotë shtrëngimin të e ki regulu, është mërirë perfekte i nuk, do të thotë po, ka lëvizet kufizume, paket, dishka do të thotë vend derit e ngërqja, po derit e shkurtimi indëve të buta për rrëth. Në ato raste mund të korrigjohet? Do nën korrigjohet, prap, një thujmë revizion. Apo cimenta nuk e ka majtë i eshtra, vend derit e luzit, derit e lëvizje e protezës. Atëre ti, pa qëtërë si duesh me ndimu, prap, e hap, ban hapje kirurgikale, prap, që i thujmë në revizion, edhe nën do të thotë një implant tjetër, që i thëjmë implant revizionit, që pacienti prapë të lëvizje, që ajo mbrinde nuk shifët. Që të dy gjunë të një personi? Në për vete këtu të këne, po, mirë po, për një akt për të kri, është, gjë që s'mun më bo, ata mund me bo, një pausja 6 muaj, minimum për organizëm për shkak të anestezise, adaptimit e terapisë fizikale, ligjëve ndryshme, gjithë post-operativ që krim pacientet. Ne tek ne, këto në Maqedoni, klinikën universitare Nën Tereza, ku përnoj une, do të thot, e lojmë një periull me qëllim për shumë shkaqe, bojmë implantimin e njërës nje, pas një kohë, sidomos ja 6 mujore, vim e implantojmë edhe implantin tjetër. Nërsa në vendën e për shpitale private, që kam qenë në dukim, shemë në Turqien, vendet tjera, shtetet tjera, mundet
njëjtën kohë implantin e tudinieve, qoftë kuka apo gjojve, kam bërë. Mirë po, ta janë spitale private. Edhe një çështje tjetër, e di se transplantimi i gjunjeve shkon me fondin e sigurimit shëndetit. Po. Apo arrini që të gjithëve të dilni një hakër, do të se shumë kush po ka me problem. Transplantim. Edhe apritet shumë ajo që për hir të shikuesve, njëherë pritën pandeminë, tani po bën ca ndryshime në riparimin e spitale, po, që tash janë po, këtore... Edhe, ma dhe ndoshtë edhe një qikë për ndëgjojmë nesva, po, zhurmën që përpunohet këtu. A po ndikon kjo që ti shtyni, për shemull, më te për pacientët, ti këtheni që të kuptojnë edhe ata, pse po i këtheni nëse i këtheni, jo vetëm ju. Të regojmë gjithë... Edhe treta, a ka listë pritjes edhe ashtë ajo listë e stërmbushur. Po. Se... Këto pritjes... Zakonisht në majanën e qytetarëve, edhe ata në kohën se po pritet shumë. Lista e pritjes do të thotë është e saktë se ka listë pritjes, po kjo listë e pritjes do të thotë është gjitha shtetet edhe varet do të thotë ka politika shëndetësore. A jam unë do të thotë i pajtueshëm apo si jap? Normal unë e kri punën, domethënë si kirurg. Si kirurg, po, kjo është politikë do të thotë informacion është e saktë, po gjithkohon. Gjithkohon, do të thotë gjitha klinika jonë universitare do të thotë është e pajisur nëpërmes tenderit publik me gjitha mjetet e nevojshme, domethënë mjetet më të reja që ekzistojnë apo me implantët më të reja, më funksionale, më të mira që janë i ka klinika e ortopedisë. Shkupit. Nga sa operacione mund të bëni? E tash, jemi të kufizum se implant ne kemi të kufizum për çdo hirurg ka një implant njoft. Thot po, patologji tjetër mund të punosh, flas, tip është përparësi tumorave, tip është përparësi, domethënë thirrjeve, lëndimeve, me një fjalë patologjin akute. Po, ndërsa patologjia kronike duhet krijohet listë e pritjes. Ku vin pacientët, regjistrohen, shembol, po, varësish për terminit, ato i dhëtë jenë thirën nga sekretarja e klinikës, dhëtë jenë njoftumë se po, prekatitu, didit apo tridit para operacionit, i njoftojnë në përmes telefonit, vinë, bon gjithë analizat e nevojshme, dhe thotë nga ona anesteziologut, nga ona e kolegve tjerë, dhe thotë që morin pjesat ti, që e prekatitin pacientin, dërsa pacientit dhe thot i ka këto, gjitha këto trajtime shkojnë në përmes fondit shëndetësor të Republikës Maqedonisë. Mirë kjo pjesë, e tash, gadal se jo që nuk duham që dëgjojmë, ose nuk kemi nevojë për këshilla, se nuk janë vetëm gjunjët problem, ne kemi edhe shumë probleme tjera që ortopedia i ngërthen në vete dhe i trajton, por shumë shkurt me që minutat ikin, temën për cilën ju keni doktoruar, shumë shkurt edhe të libër. Po, kësire, këto, kjo është një libër, po, bashkarisht... Drejt normal tani, apo jo vinë pushimet verore, po në muaj shtator besoj se do në gëzoni nëse i dhe pjesmarës i drejt për drejt në sonin tonë. Live, këndë është adhe shikur, do mundën drejt për drejt që para shtrojnë pyvetje. Ashtë e vërtit kjo, se në dhjetor do të kriva doktorimin, mbrojtja temën tezën e doktoraturës. Teza doktoraturës time është implanti, është implanti i kukut dhe kozgjatja implantit. Do të thotë gjithë bota vëndojnë implant. Të është gjitha problemet që po paraqiten njën e kukut, që kanë pas nevoj të operon, janë operu. E tash unë e kam doktoru në temë ku po, mëse po në një implant, a nga implantit dhe thot, jasë zakonisht i të më dhonë kjet hargjim material të malë të fondit një shtetit. Tash si ta parandaloj bëna që a implant ta ketë jetër ma të gata, ta që e sa ma shumë. Unë e kam i në të brendësin e eshtrës, do më dhonë normal, si tema eme ku jam bazu unë Japon të kanë edhe Suedest, do dhe ka bo për pjekte tja zakonshme, që implanti që po vëndot shkot ma tepër. Nga studimet, nga rruga, prognoza dulë se të thotë, po, në qofë se pacientët, të thotë, unë aty baje, mas e kanë qenë të operum, dukon një numër i madhe i pacientët, kanë qenë damë di grupe.
pavarësisht të pacientë, të grupë mosha ka qenë nga 35 vjetë, deri në moshën 65 vjetë. Mbi në atë moshë nuk i kam shti në studim, edhe ndër këtë moshë nuk i kam shti në studim. Dhe thotë grupë mosha, 35-65. Gjithë kanë qenë të operu që kanë lëngu prej smunjës të kukit. Jo të thime, po smunjës të kukit, do më dhënë koksartrosi që i thëjmë na hongrja e kokës të femurit. Gjithë janë implantu të di grupët. Janë nuk protisë. Në dhënë tipit, janë nuk implant. Kuki artificial. Te grupa e parë, do të thotë, i kam lënë pa terapi. Te grupa i ditë, une, pavarësisht, bazu me literaturë botërore, kam shku i kam lënë bifosfonat. Terapi që e forcon kockën, sukur ato që e kanë smunje në osteoporozës. Pa pasur, i kam lënë bifosfonat. Normal me leje, me sodim, me krejt. Edhe kalcium. Edhe përfundimi ka ardhë kështon. Personat që kanë morë, do më thonë, bifosfonat. Pa përmendi shumë se nuk di është emër generika. Po, bifosfonat është grup, do më familje e madhe e barnave, general, po. S'po përmendi, po, që të ne? Nuk, po, normal, që bojnë forcën e kockës. Kina arë përfundim se gjithë ato që kanë përdor, mineralin, kalciumin edhe në basë implantit, gjatë matjes në përmes dezitometrisë edhe metodeve tjera, kina arë konkludim se humbja e kockës të ato persona është shumë me e vëgël krasim e kitë grupën që s'kam përdor heq. Dhe ka dalet sakt me një pik në fund doktorati se po ti ki të regu diçka se kjo grup është sukseshme edhe këto duen përdorën për arsije se të qovë se nuk e përdor ti a implant dhe shkuet 12 vjetë mas 12 vjetë dhe të ketë dhe të të lusë që thëjmë na dhe të lëvizet dhe shkaktu e dhimbje dhe duesh me ndrua ku të androjsh një minut që të një implant dhe të thot ti për pacientin prap operacion për pacientin dhe të thot prap rizik ku qdo në operacion e këtë në riziku mirë për dhe për shtetin për spitalin ku bënon edhe shtetin se spitalin janë shtetror dhe më dhe ti po ban jasë zakonisht hargjim pe hargjon fundin shëndetësor e une kam rujt fundin shëndetësor edhe i tregoa dhe të thot se po normal të gumazu në bot, arritëm na këtane të tregojmë se duen me përdor këtane, se implantit dhe jetë ma i fort edhe dhe tjetë jatë gjatësia implantit shumë me mole, dhe disa mosha do më dhonë deri në fund tjetës. Doktor, faleminderit shumë për të... Faleminderit edhe juve. Si tek na si që dëgjojmë me këto dhëna, me këto informacioni, me këto shqarime, unë shpesoj se zhdarë këmë do kemi nevoj për ju dhe për kolegë të ju, a i të kësaj fushë, ju të bashkëpunoni, si që keni bashkëpunuar deri tani me emisionin për vita. Faleminderit edhe juve, faleminderit për këto gjithë vite me rallë të përpjekje që bani, do të thotë për me na i, për me vendisu populatën i qytetarët e gjithë neve që vini me na vizitu me këto programin e fantastik që e keni, do të thotë, nga sfera e shëndetësisë, edhe ju që e udhëheqni, edhe gjithë stafi juve dhe kolegët e tjerë që punoni, na jemi si mjek shërbim popullit, na jemi shërbim qytetarëve, edhe gjithë po. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe një. Ja pra shikojta nderuar, patët mundësi të ndihni edhe këtë emision të cilin bashkë me doktor Ilir Shabani, kirurg ortoped, ne u munduam që të sqarojmë problemet më të shpeshta nga fusha e ortopedis, por duke theksuar këtu problemin me gjunjët dhe momentin kur duhet një person të bëj zëvendësimin e gjurit natural me atë artificial. Me shprej se patë të qfarë të dëgjoni dhe mësuat një atë shumë në këtë temë, ashtu si që mësova edhe unë ju falenderoj që na ndoqët dhe ju ftoj që të na ndiqni edhe të nënën e arshme, por kuptohet me të tuar, me bashkëbiseduar, po edhe temë tjetër, deri atëherë shikoj të ndruar mirëmbrëmje.